Boja la. Po do m'dali dhe mu duke më pa njerëzit duke shajt, a kupton, do ul veten time. Kozakut ja qendisim kështu ne. Se unë s'kam nërmen me u marrë me Kozakun, as nuk po shahem, as nuk e shava për famë. Po kishte dal djem ka shajt. Unë se vazhdoj ma ala, unë i them Kozakut, është burr ta hapi live-in, të ma çoj ftesën, të marri dashnorët e grus, të marri kunatin, të marri edhe nja dy shok ropqima që i kanë që mund t'i ketë ose kush i thot shok atit, e të vije la, po e pres, mu mbradashesh, se lo fare të vi deri në fush loparit. Hajde deri në bradashesh e mret. Apo mashke bolet e tjerëve ti. Ha, se unë t'isha jashtë, kisha qi rop, kisha ardhë me sekonda, kështu që në ditë parë kisha ardhë ke shpia, leqa thu ti, jo zvje sy njëri në allias, jo kari, jo pilli, ne keni ban allias, si një si kur është ne i B13 në Paris, rrot kari. Po ti bish tjerëve më qafti, do të mroj lagja ty, po kutja ha kari, mor kar. Se me m'pa lagja jote që t'vi me Kalashnikov që më 9 mjezit nuk i del njëri Kalashit për ty para, o të shifsha grun mungoje. O ropqima, koma këshu jetoke ti me andra më sy njeri këtu se jeton filani këtu, po ti, unë të vi bashkë me filanin ta shirop me shokët e tuj, të vi ty në shpire, o ropqim. Na, bake ti Kozaku e karë. Po e kanë bat shia modrën e karë, kot, lafe, kopila, burra mane, burra. Po s'ka dale se në Shqipëri vari karin janë njerëzit e burr. E kupto? Në gjon flet njani lafe 800 budallenje besojnë. Po qa thuti, po s'ka dale na njani, s'ka dale na njani që se dhe diku shan ky motër shiri i vogël. Po Tlum kari, ti jem jashtë, unë do të shirë rop, sa dal jashtë. Deri sa mos dal jashtë, po që e burr hypi makinës, hajde, unë ta banat e timen, ti shirë rop. Ty, shokve, kunati tjerë, se ta kam kap me kunati njerë, se ke dhe motër ti, unë ti shirë rop, ty motrës kunatit e la. Ropshim, ti qifsha rop. Edhe dashnorëve të grus. Pse me dashnorët e grus? Këto aktualët, jo ato që ta kanë qima përpara, se ky shoku im tha, gjithë Shkodra tha ka qi Denisën, tha. Nuk ka ngel Shkodran pa e qi. Unë Shkodran ti kam shok, kam shumë respekt Shkodranët tjerë. Ku moret vesh se me shok Shkodre rri këtu unë. Po këto që ka aktuale la, nuk po them ato gjithë ato që e kanë qi, se kam dhe shok që e kanë qi Denisën, më vdek familja, Klajd Mamursaku, më vdek familja, jam Villefranche, Zh3 është Klajd Mamursaku. Pyet edhe Denisën e Kozak, se e njeh ajo. Ka qenë, ka dhe i shoqe i bjonde, stresi tha qinte Denisën, tha unë qijat e bjonden, mas ja 2 javër qiva dhe Denisën. Ngjoj sekond, unë se dje që ishte kështu Denisa, re, qia, rop. Unë e dija që e tradhton po me lezet, pa jo që e ka kështu e la, burr, e di kanë gjithë njerëzit troç fare, do më thënë edhe ti e di, dhe ti rrezik e di kur qihet ajo, kur ikën për t'u qi, edhe ti e di. Do më thënë deri në këtë pikë ka arrit çështja. Se unë e dia kështu e la, në i herë tek tuk, po që jo e vlla. Gjoni me. Qisha familjen Kozak. Që po thoja, se kishte shkryt njani koment po me dashnorët e Denisës qa ke. Pikërisht këtu më qëndroni. Pse? Ato që ishin grun i japin dhe zemër. Se nja dy shok që mund t'i ketë shok, ndoshta i flasin dhe për të mirë që o lali mos shaj njerëz a ne. Ato të familjes çja qi rop t'i shaj për respekt, dashnorët e grus t'i shaj vetëm se t'japin zemër. Ato që të qin ty grun momentalisht tani, unë t'i qi rop ty dhe atyre që t'japin ty zemër. Se ai që të qin grun t'jep dhe zemër, thot ç'ke më rry karin se më ke mu. Se ja do kari ti këtë punë ta baj. Po të them, meri, qin ke nja 2-3 ropqima, qin man, hajde, la, deri në bradashesh, ti nxjerr unë rop. Qofsha ma legeni, me live hap. Me live hap. More vesh. Qa sfide do ma, unë jam burg, vari karin, ti me dal aty me shajt prap mu që jam burg. E ke tregu që je ropqiri i kategorisë man best ropqir llukun ti, brezin, art për atë punë, po. Pakten që t'jemi të qartë, kur të ngjojnë njerëzit memet e tuja, kur të ngjojnë memet e mia, ta din, ta bajnë dallimin paktën. Për këte po harxhoj frymën, se ma vonë do harxhoj frymën, do hajmë bukela, do bëjmë kafshim çokollatash, te qifsha bejen. Unë qifsha rob kam dhanë lek ty. Nga burgut kam dhanë lek, harrove unë me babalen ti me Fabion që bëm lojën, Mu lute i orë ma gjuj Ferrari, qafsha çunin, qafsha këte, mje lute rob qim na burgut kam gjujt na 100 euro, na 70 euro. Flet ti për mu. Buka. I Ferrari i thënë 70 euro, të kanë ardhë 35 euro ty. 30 euro ke marri cop ti, 5 euro ka ble prezervativ Denisa. Me lekët e mia, kisha hangë bukë javë me ato lekët tune, isha marrë veten, o të qifsha rob, pse do të ble ty prezervativa për grunun e rob qim. Ta kam për borxh. 2.5 do ta çoj, shpërtheni, ripostela, se më ka ik pipza, me rob shtëpi kisha kohë Kisha kohë pa shpërthy kështu në këto lloj këto lloj situatash. Tani që pa te thanë si as nga Elbasani. Unë jam Lalosh Shmili, la. I njef Shmil sa ti la, se me origjinë se tha ti si as në Elbasani. Unë në Elbasan kam lind, babi në Elbasan, po origjinën unë asnjëherë se mohoj. Lali jam Lalosh Shmili. Edhe Shmili është unë në Elbasan, fshati i parë i Elbasanit. Lalosh e Shmilit të qinë ropte, la janë këshu. Me qafkulita, kam dy, unë një këtu, një këtu, të qi motrën unë, e karin e kam me gungat, shtremët, ta deformoj mitrën e grus, o ropqim. Se u çmena e kar. Ça ti them ma këti ropqimit unë? Se po na dalin jargët e kar. Ty të shifsha rop, mor kurv. Uf, respekt për gjithë shmilsat e mirë që i kam kardera me rop shpije. Të gjithë shmilsat e mi. Të gjithë shmilsat e la. Ku i kam? Ka na i shmila këtu, ik ti me ato pinet se më rrujte karin se ta futa bllokare. Një në dy pin pin ti. Iq mos mbaj pina si moderator këtu re. Fare s'du të lexoj komente. Ka na një shmils këtu na shmili Elbasanit ere. A? Po, ka, të rujt zoti, shyqyr që të pashe la. Se ne jemi me pikatore, shmili është i vogël e la, po. Shmilak të qinë rop ty e kozak. More vesh. Ti s'ke as origjinë njerë. Babi nga Tepelena, vari karin, shet paketa në kiosk. Mami, ça origjine ka teta Behia? Ka ndonjëri ndonjë informacion të deklasifikuar top sekret të cilin mund të bëj tregti me ne, ja blej deri në 7500 lekë këtë informacionin. Ofroj deri në 7500 lekë të vjetra la. Shia rob shumë lekë, ha naj sufllaqe, një paket, një kush ka informacion ju të lagjes. T'ju dërgoj 8000 lekë oferta funit e la. Kush më jep informacion e la. Informacioni deklasifikume la. Nga Levani. Qia rob e ka. Levani Fierit. Po ja mërë se Levani Fierit s'ka njerëz si Behia Kozaku të burr. Çnen fierat janë kardera, si çuna, si goca, si gra. Me rëp shpije Fieri, Berati. Qa kjo, Shqipëria mesme kanë sedër e la, si janë si këto, apo, si Kozaku. Babin pijanec ti, të qifsha rob, tallkari gjithë Tepelena. Pse se nimon babin ti, të qifsha rob, ke bo miliona del shan njerëz TikTok. Babi jot lyps, ropshin Tepelen. Behia 800 euro fustanin, karin goj, mjes për mjes Behia. Pse se nimon babin ti, të qifsha rob, babi jot duke vujt. Çun ropqin pi kokain ti me lekët e popullit. Ai plaku jot ma mirë ta kishte derdh në tapet se ja derdhi Behijes në pithë të bani tyre, ropqir. O Ando! Lali jot po e lëshoj te jo jon qese plastik Edhe po e solli era aty ke dritarja kapela se ky Ky legeni, ky arabi babia, ky thot që u këput jo joja E ashtu thot ky jo po s'ban Një sekond. ta shi. A t'ja shi atë motrën. A të shifsha motrën o kozak. Shpërndajeni një çikë la. Shifni çorapet një ndryshe një ndryshe. Po e la, një ndryshe një ndryshe i kam vesh vet kastile. Jo kastile, kam dhe çorape tjera, po i vesha vet e la se këto çorapet shive çik. Këto çorapet ti goca që komentove që ndoshta je me perioda dhe s'ke lines me vete edhe ke je në siklet tani ti, s'di nga të përplasesh. Ngjo këtu ti. I kam vesh i ndryshe i ndryshe se ma ka kur i kam çu për t'i la këtu më ka hum njana, ma ka hum ai çuni që lan ato, edhe ma solli mangët. Po sa bon kjo çorapja me të keqen, s'bo ti me gjithë sytjena, me brekët e palame dhe me bluzën e dashnorit. More vesh, se janë me porosi këto e la, janë me designer. Shive, janë ba me porosi designer veç për Francin. 2021-shit, janë dizenju vetë për mu. Edhe i me për si kujtim që i kam i vesh jerë këshu, njana është kapa, shife qik, njanën e kam kapa, tjetrën e kam këshu, ndryshe ndryshe la moda. Qa ke ti me të shifsha rëp mund pith ti kurva, që më the shi çorapet i ndryshe i ndryshe. Çorapet kam i ndryshe i ndryshe, unë fytyrën e kam të njëjtë, kurse ju keni gjërat e njëjta, po fytyrat i keni shumë llojshe. Na u mërzit kurva. O Lali! A e shef? Atja! Dil tjere, o babi, o! Po gjetu në fort bjarë, burr! Wallah shta do ne dy cigaret, si tu plemi broshja ve ka ndimo. A e foli se do t'ja shiro, do t'ja rrafe, karë. Zhet bjarë, ba. Po, ko mos paser, bu. Ue, se mon saksa, yes. Na, tir, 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 tir sa, tir. Ue, tir sa, sa, tu. Are, ke kap këtere. Oh, o babie. Ka t'ja shirë. Wallah mi triste buku mi nervoz me të notu mua, wallah. Qa ti baj me këtë litarin me unë e karë? S'po lidhem dotër, por. Kozaku të dha këte, thot, pa i ke karë, unë kam pas 10.000 veta, pa kozak, pa asi njeri, po unë kam 4 muj që s'futem TikTok, Kozaku ju luste Florit oficial para 3 viteve tu fuste me mua dak, unë që javën e parë kam pas 1000 veta live, edhe 1000 veta, kush ka pas para 3 vjetëve 1000 veta live, kanë qenë si këto që kanë nga 4000 na 5000 veta sot e daku. Alex Visha, Klevio, të gjithë e kanë, Kozaku vete ka pas 1.2 live-in më përpara. Kur kam hyrë para 3 vjetësh tek pull syja asnjëherë me asnjanin, deri 1000 veta i kam arrit vet. Ka ardh Alex Visha i pari, më ka gjyt dhyt zemra që ka hy me mu. Unë asnjëherë s'jam var nga tjerët për famë, se nuk hy për famë vlla në TikTok. Unë ja shirop e myll tani, e myll, ja shi motrën. Tjerët kanë 2700 veta, ja marrin gojë të 2700-ve për nej trëndafil, kurse unë hy për qef e la. Hy për me nejt me ju, për me ju tregu, kot me bë muhabet, se kam unë domosdoshme TikTokun. O daku. Kështu që ti ndaj një çik gjanat. Mos t'i ngatarrojmë. O vlla, je mirë bone fol realitetin. Po s'ka me la, më ka dhanë njëri famu, kush mjef që na fillimi, mu tjerët kanë dasht hynë me mu. Tjerët, to të famshmit e TikTokut, kur kanë hy me mu, më kanë pas njoft para se të futen me mua. Daku dhe Klevio dhe Aleksi dhe Kozaku i thoshte Florit oficial, aman futjer me këtë çunin. Do më thënë, unë e kam bo vetë venin tim tu në TikTok, s'ma ka hanë kari, edhe veten se kam shit në i herë për gifte apo për... Ku ta di unë, në e kupto. Për gjithsesi... Menoni qa doni ju, la, unë s'është se kam hy me ju mush menjen juve. Kush ka mundësi ta bëj subscribe, subscribe-ët ja u kërkoj, edhe subscribe-ët i bëjnë vetëm ato që janë gjithmonë ke live-i im, jo ju tjerë që jeni kal kalimtar. Kush do me ma bo follow ma bon, edhe ju du prap fort gjithve. Unë nuk e kam tipin me dal me shajtër, vlla, po kur del, deli moracak e la që ja kanë përdhos nderin gjithë Shqipëria dhe dalit më shaj mu që s'kam bo asi gjo, i vetmi gabim përfitoj nga audienca. I kërkoj ndjes gjithë çunave, gocave, njerëzve, familjar, kush është që ka pas respekt për mu. I vetmi gabimi imi ka qenë që kur kam pi mall, një nate kam pi mall edhe kam hyrë në TikTok një minut, 2 minuta, që kam thonë: "Oh, po më vrasin, po më vrasin atëre." Kam qenë në gjendje kritike, kisha pija 6-7 gram, me thonë drejtën, kish kap ankthi o çuna o njerëz. Dola e bana atë video, a kupton, i me të gjithë to kapen aty ka video që o shi ti bone. Në rregull, unë piva mall, e bona nga malli, a kupton? Po mu s'ka shans njeri me më dal ti e mu nesër dhe unë to pin mall bajnë si gangstera, unë pi mall kam frikë la. Unë kur s'pi mall ti shirop, jam realist. Këto kur pin mall bajnë gangsterin, kur i del malli, qajnë, unë s'jam ky lloj tipi. Bana gabim, piva mall e daku, ma boni halal gjithë se ka shumë veta që janë ofendu nga jo sjellja ime. Po s'jam unë kategoria këtyre tjerëve me shirop të labu. Shumë bukur, bana i gabim gjithë, ma sillnim ma karderin, ma gangsterin, jepi 10 birra, jepi 10 gram, me alkoolin, me drogën, s'ka burrni e frate. Unë s'është se ma bani kozak, u shtriva dola në aman fal, unë malli ma bani e daku, ja bana vetës. Po këtyre unë ja u qi motrat mungoj, qa janë njerës me kame me dur që më hynë hake, që kujtojnë se janë ma njisha se unë, s'ka shanse re vlla, ja qi motrat mungoj. Përshëndes Ibrahim Toplanën. Kam shumë respekt për ty vlla im se të pash që erdhe. Je një nga çunat ma gangster TikTokut. Ibrahim Ditin. Hape thotë, pa ikë se s'hapun. Asi gjas hapun e vrate, po. Përshëndetje çunat e Librazhdit, mos shaj, nuk do shaj mala. Do fillojmë do bajmë tani, ti fusim në i gatim. Bajmë lalin e i gatim për darkë, kështu si e kam mushtu e dak. Full fare, vetëm energji tani unë. Prita rregullojmë i çik edhe venin këtu. I sekonde frate. Opa. Një sekonde la. S'po na del zbokthi nga vetë atë pa. Unë la për çka ke në burg thot. Më ka fut kozaku e la. Më ka fut kozaku e la. Qysh e futi Klevio në burg e i ropshiri e kar. E futi Klevio në burg pilli motrës, dilte edhe atë ditën thoshte i thoshte njerëzve dhe ti çoj në një paket do të do ta respektoj. Pidhi motrës e kar. Të fusin dhe në burg, dalin edhe thojnë, do t'i çoj në një paket, bo heroin, gjoja të thush ti, o të shifsha familjen, o kozak, o ropqi, mos piun, o të shifsha familjen, ti duhesh vraren mes Shqipërisë, o pill motre, për ty s'ban burg njeri, o ropqim. Je i vetmi njeri, thot, që ke që se ke zhgarravit dhomën e burgut. Pse la kush jam unë ato që vin bajnë 6 muaj burg për vjedhje atletesh edhe sa hyn në burg shkruajnë emrin, a la i kam shkruajt emrat unë 5-16 vjeç na për komisariate, po unë tani jam njeri ndryshe, la jam ma 30 vjeç e la.